foto pa grim dhe me flok të paregulluara. Antonella befason me pamjen e saj. Antonella Berishaj është kthyer në qendër të vëmendjes së mediave roz pas daljes nga programi. Ajo është komentuar jo vetëm për takimet e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por edhe për pamjen e jashtme. Ish konkurrentën jemi mësuar ta shohim gjithmonë të kuruar pasi në fund të fundit është bërë pjesë e televizionit. Pak më parë, Antonella ka publikuar një video ku shfaqet krejt ndryshe nga sa jemi mësuar ta shohim në ekran. Ajo shfaqet pa pikë grimi, me flokët e parregulluara, duke befasuar ndjekësit me pamjen e saj.